Kompania Moderna thot se vaksina e saj eksperimentale ka një nivel efektshmërie prej 94.5% në parandalimin e COVID-19, bazuar në të dhënat paraprake të një prove klinike në fazën e avancuar. Moderna është kompania e dytë amerikane që raporton brenda një jave rezultate që tejkalojnë pritshmëritë për efektivitetin e vaksinës. Vaksina e kompanisë Moderna u testua në 30.000 persona. Nga këta pati 95 raste që rezultuan pozitiv me COVID dhe 11 u prekën nga një formë rënde e infeksionit. Por të 11 nuk ishin marrë vaksinën, por një imitim të saj, pas një lloj efekti. Vaksina administrohet me 2 doza, 28 ditë larg njëra tjetrës. Një avantazh i madh i vaksinës së Modernës është se ajo nuk ka nevojë të ruhet në temperatura shumë të ulta si ajo e Pfizerit, duke e bërë atë më të lehtë të shpërndahet. Moderna pret që vaksina të jetë e qëndrueshme në temperaturat standarde nga 2 deri në 8 gradë Celsius për 30 ditë dhe mund të ruhet deri në 6 muaj në temperaturën minus 20 gradë Celsius. Prodhimi i vaksinës Moderna do të kryhet pjesërisht nga firma zviceriane Lonza në implantet e saj në Shtetet e Bashkuara dhe Zvicër. Linjat e reja të prodhimit kompanisë në Portsmouth të shtetit New Hampshire synojnë të fillojnë prodhimin e përbërësve të vaksinës në nëntor, ndërsa 3 linjat në Zvicër duhet të fillojnë shpërndarjen deri në dhjetor, tha kompania zviceriane në fund të shtatorit. Lonza ka një kontratë 10 vjeçare për të furnizuar Modernën, duke përfshirë deri në 1 miliard doza në vit të vaksinës COVID-19. Vitin e ardhshëm, qeveria amerikane mund të ketë më shumë se 1 miliard doza vetëm nga dy prodhuesit e vaksinave, më shumë se sa nevojiten për 330 milion banorët e saj. Vaksinat të dyja të prodhuara duke përdorur një teknologji të re që shfrytëzon acidin ribonukleik, janë mjetet të reja të fuqishme për të luftuar një pandemi që ka infektuar 54 milion njerëz në të gjithë botën dhe ka shkaktuar vdekjen e 1.3 milion të tjerëve. Lajmi vjen gjithashtu në kohën kur rastet me COVID-19 janë duke u rritur me shifra rekord në Shtetet e Bashkuara, ndërsa po i detyron disa vende evropiane të rikthejnë përsëri bllokimet.